Mirëmëngjes të nderuar televizionistë të drita televizionit, jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 24 shkurt dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që t'i ndiqni. Njëste 4 shkurti është dita 55 e kalendarit Gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë betur edhe 309 ditë. Ngjarje 303. Perandori Romak Galerius publikoi se do të filloj ekzekutimin e të krishterve në perandorin e ti. 1387. Mbreti Charles III i Naples dhe i Ungaris u vra në Buda. 1899. U themelua Western Washington University. 1909. U themelua Hudson Motor Car Company. 1918. Estonia shpalli pavarësinë. 1920. U themelua Partia Naziste. 1945. Kryeministri egjiptian Ahmed Maher Pasha u vra në parlament pas leximit të dekretit. 1970. U themelua National Public Radio në Shtetet e Bashkuara. 1981. Tërmeti me intensitet 6.7 shkallë Richter la 16 persona të vdekur në Athinë dhe shkaktoi dëme në shumë qytete në perëndim të qytetit. 2008. Fidel Castro tërhiqet nga presidenca e Kubës. 2008. U bë hapja e kampionatit botëror për ekipe në ping-pong në Guangzhou në Kinë. Në kampionat për herë të parë pas shpalljes së pavarësisë merë pjesë edhe Republika e Kosovës. Lindje 1304. Lindi Ibn Batuta, hulumtues arab. 1463. Lindi Giovanni Pico della Mirandola, humanist italian. 1684. Lindi Katerina II, mbretëresh ruse. 1786. Lindi William Grimm, filozof dhe letrar gjerman. 1831. Lindi Leo von Caprivi, kancelari i dytë i mbretërisë gjermane. 1842. Lindi Arrigo Bolto, letrar italian. 1921. Lindi Ingvar Lidholm, kompozitor suedez. 1921. Lindi Abe Vigoda, aktor amerikan. 1932. Lindi Michael Legrand, kompozitor francez. 1934. Lindi Bettino Craxi, politikan italian. 1942. Lindi John Neumeier, koreograf gjerman. 1955. Lindi Steve Jobs, biznesmen amerikan, themelues i Apple. 1955. Lindi Alain Prost, pilot francez i Formula 1. 1971. Lindi Pedro de la Rosa, pilot spanjoll i Formula 1. 1979. Lindi Floyd Mayweather Jr., boksier amerikan. Vdekje. 1975. Vdiq Nikolaj Bulganin, politikan sovjetik. 1990. Vdiq Sandro Pertini, politikan italian. 2004. Vdiq Zeinullah Halili, shkrimtar. Festa dhe përvjetore. Estonia, dita e pavarësisë. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Steve Jobs, i cili ka qenë një sipërmarrës amerikan, pronar mediash dhe investitor. Ndërkohë ai njihet si bashkthelmeluesi dhe CEO i një prej kompanive më të njohura të prodhimit të telefonave në botë, Apple. Ju ftoj që ta ndiqni. Steve Jobs lindi me 24 shkurt 1955, vdiq në 5 tetor 2011. Ishte një ndërmarrës dhe shpikës amerikan. Ai ishte bashkëthemeluesi i Apple,
kryetari i bordit dhe shefi ekzekutiv i Apple-it. Përmes Apple-it, ai u bë i njohur si një nga pionerët karizmatik dhe teknologjisë. Jobs gjithashtu ishte bashkëthemelues në kompaninë e animacionit Pixar dhe antar i bordit drejtues në kompaninë Disney. Pas luftës për pushtet dhe bordin e drejtorëve në vitin 1985, Jobs u largua nga Apple dhe themeloi kompaninë Next, platformë kompjuterike e specializuar në tregjet e arsimit të lartë dhe biznesit. Ai shërbeu si CEO dhe aksioneri kryesor deri në blerjen e Pixar nga Disney në vitin 2006. Jobs ishte ndër të parët për të parë potencialin komercial të mouse, shfryrë ndërfaqe kopjuese park e përdorusit grafik, që çoi në krijimin e Lisa Apple dhe një vit më vonë Macintosh. Ai gjithashtu ka luajtur një rol në futjen e Laser Whiter, një nga të parët prindëra laser gjërësisht në dispozicion për tregun. Pas luftës për pushtet në bordin e drejtorëve në 1985, Jobs u largua nga Apple dhe themeloi Next. Si CEO i kompanisë, Jobs mbikëqyri zhvillimin e iMac, iTunes, iPod, iPhone dhe iPad dhe në anën e shërbimeve, kompanisë Apple Store, iTunes Store dhe App Store. Suksesi i këtyre produkteve dhe shërbimeve të afrohen disa vite të kthimeve të qëndrueshme financiare dhe reaksionit e Apple që të bëhet kompania më e vlefshme në botë. Të rifiduar forcat e kompanisë është konsideruar nga shumë komentatorë si një nga turnarounds të mëdha në historinë e biznesit. Në vitin 1996, pasi Apple ka dështuar për të ofruar sistemin e saj operativ Copland, Gil Amelio u kthye në tjetër kompjuterik dhe platforma Next u bë themeli për Mac OS X. Jobs u kthye në Apple si një këshilltar dhe mori kontrollin e kompanisë si një CEO i përkohshëm. Jobs e Apple solli nga afër falimentit të përfitimit të vitit 1998. Jobs e nisi punën e tij tek Apple në vitin 1970 dhe kompjuteri i tij Macintosh u bë shumë popullor në vitin 1980. Reklama e parë që kishte Apple u realizua prej tij më 1984. Ajo bë reklamën më e famshme për atë vit. Në vitin 1985 u përjashtua nga kompania për të rikthyer në vitin 1997 dhe prej atëherë nisi të transferoi kompaninë duke nxjerrë atë nga kolapsi. Vdiq në moshën 56 vjeçare në Kaliforni pas një betaje të gjatë me kancerin e pankreasit. Tani u fytyrë ndiqni një material të shkurtër rreth rrugtimit të presidentit të Kubës, Fidel Castro, i cili ka hequr dorë nga presidenca e Kubës. Ju ftoj që ta ndiqni. Tërhiqet nga presidenca e Kubës Fidel Castro. Fidel Castro lindi më 13 gusht 1926, vdiq më 25 nëntor 2016, ish presidenti i Kubës. Në 1960 SBA ndërpreu marrëdhëniet me Kubën, ndërsa Castro shkatroi të gjitha plantacionet e marijuanës. Reforma agrare ishte nisma e parë marrë nga Castro. Hapi i dytë ndërmarr më 1961 ishte lufta kundër analfabetizmit. E sikundër në shtetet e tjera komuniste, edhe në Kubë nisën të ndërmerren plana afatgjata. Në vitin 1963, Fidel Castro bërë vizitën e parë në Bashkimin Sovjetik, ndërsa po atë vit shërbimi ushtarak bëhet i detyrueshëm për të gjithë. Në Kubë dënohet homoseksualiteti, dënohen grupet kundër regjimit, të cilat u pasqyruan edhe me emigracion të madh në drejtim të SBA-s. Në 8 orë 1967, në Bolivi vritet Che Guevara, miku i revolucionit kubanez. Vitet në vazhdim kanë qenë jo pak të lehta për drejtuesin më jetë gjatë në një shtet komunist, ndërhyrje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rrëzimin e tij, por pasi lëshoi pe në disa anë, Fidel Castro mundi të mbijetoj. Kalimi i pushtetit tek Raul Castro, më 31 korrik 2006, u njoftua se Fidel Castro ju nështrua një operacioni në bark. Njoftimi u lexua në televizion shtetëror kubanez nga sekretari personal i Fidel Castros. Meqense koha e riaftësimit pas operacionit parashikohet të jetë e gjatë, pushteti në Kubë ju kalua përkohësisht vëllait më të vogël të Fidel Castros, Raul Castro. Motra e Fidel Castros, Juanito Castro Ruz,
73 vjeqe, e cila jeton në Miami, SBA, që nga viti 1964, kur ajo u largua nga Kuba në shenjë proteste, nga politikës së ndjekur nga i vëllai, deklaroi me 3 gusht 2006 se ajo kishte folur në telefon me një person që kujdesej për Fidel Castro. Sipas saj, Fideli ishte gjallë, por gjendja e tij shëndetësore ishte e rëndë. Ministri i Shëndetësisë i Kubës, José Ramón Balaguer, deklaroi gjatë një vizite në Guatemala me datë 4 gusht 2006 se Fidel Castro ishte duke përmirësuar pas operacionit dhe se shumë shpejt do të rikthehej në punë. Atentat kundër jetës e Fidel Castros, si pas një artikulli në gazetën anglese The Guardian, që bazohet në informacionin e dhënë nga Fabian Escalante, i shefi shërbimit të kundër zbulimit të Kubës, CIA dhe emigracioni kubanes në SBA, planifikuan 638 mënyra për të likuiduar Fidel Castron. Ata tentuan të zbatojnë disa prej këtyre metodave, por pa sukses. Një nga tentativat ishte që të pajisej një nga dashnoret e Fidel Castros me një lëndë helmuese që do të hidhe në pastën e dhëmbëve që përtorte Castro. Castro e zbuloi atentatin dhe i afroi të dashurës mundësinë që ajo të vriste atë me një pistolet. Ajo nuk mund ta qëllonte. Mënyrat e tjera të planifikuara ishin vendosja e minave të telekomanduara në formën e guackave të detit në vendet ku Castro si pëlqente të zhytej, lyerja e kostumit të zhytjes me lëndë helmuese ose agent bakteriologjik, atentate me armë zjarri të kryera nga ushtarë të mafjes amerikano-kubaneze, e tjerë. Tani do të kalim në rubrikën edhe shëndeti, sot kam përzier për të folur e vlera vërqyese të kostet. Përfitimet shëndetësore të kostet përfshijnë ndryshimin e ngjyrës së fytyrës, ushqyerjen e flokëve, parandalimin e hipertensionit, rregullimin e niveleve të kolesterolit, ndihmën në tretje, uljen e rrezikut të kancerit kolateral dhe diabetit, sigurimin e omega 3 për vegetarianët, ndihmon në parandalimin e infeksioneve të majave, forcimin e sistemit imunitar, humbjen e peshë, nxitjen e disponimit më të mirë dhe ndihmon në përmirësimin e shëndetit të kockave. Kosti përmban kalori, karbohidrate, yndyra, proteina, beta-karoten, lutein, tiamin, riboflavin, acid pantotenik, vitamin B6, folate, vitamin B12, magnezium, fosfor, kalium, kalcium, zinc. Parandalon hipertensionin. Ai ka sasi të konsiderueshme të kaliumit, një mineral i fuqishëm i lavdëruar nga kardiologët si një rregullator i presionit të gjakut. Kaliumi në mënyrë efektive zvoglon absorbimin e natriumit dhe ndihmon në eliminimin e natriumit të tepërt nga trupi. Përveç kësaj, kaliumi stimulon funksionin e qelizave të sistemit nervor, i cili është vendimtar në uljen e presionit të gjakut dhe në përmirësimin e shëndetit të përgjithshëm të zemrës. Natriumi atribohet si shkak kryesor pas presionit të lartë të gjakut, i cili shpesh çon në hipertension dhe çrregullime të veshkave nëse nuk monitorohet. Rregullon nivelet e kolesterolit. Kosi ka bllok të probiotikëve të gjallë, të njohur gjithashtu si baktere të mira, të cilat zvoglojnë në mënyrë infektive lipoproteinat me dëndësi të ulët në gjak. Nivelet e larta të kolesterolit të keq ose LDL-s janë të lidhura me sëmundjet koronare të zemrës dhe arteriosklerozën. Zvoglon rrezikun e kancerit kolateral dhe diabetit. Probiotikët promovojnë tretje të shëndetshme, të cilat mund të ndihmojnë në parandalimin e kancerit kolateral. Konsumimi i madh i kostet probiotik gjithashtu ndihmon në uljen e shanseve për marrjen e diabetit të tipit 2. Ruajtja e niveleve të shëndetshme të glukozës gjithashtu kërkon absorbimin e duhur të ushqyesve në të gjithë traktin digestiv. Ofron omega 3 për vegetarianët. Acidet yndyrore omega 3 ndihmojnë në humbjen e peshës, rregullojnë presionin e gjakut, zvoglojnë inflamacionin, luftojnë rënjen konjunktive dhe parandalojnë kancerin. Produktet e qumshtit, të cilat përfshin kosin, janë të bollshme me acide yndyrore omega 3. Nëse dieta juaj akomodon konsumimin e mishit, por ju ende nuk e përdorni,
Skosi është një zgjedhje shkëlqyer për të ndihmuar përmbushjen e kërkesave tuaja për omega 3. Fushizon sistemin imunitar. Konsumi i rregullt i kosit ndihmon në forcimin e sistemit tuaj imunitar dhe zvoglon shanset për të marrë ndonjë sëmundje. Mikroorganizmat e gjalla aktive të gjetura në kos stimulojnë sistemin imunologjik të mukozës së zorrëve nëpërmjet inkulajimit të qelizave që prodhojnë citokinën në zorrë. Dobia që rezulton nga tretja e përmirësuar është thithja e duar ushqyesve, gjë që do të rrisë imunitetin. Po kështu, bakteret e mira ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit, i cili lidhet me këto kushte të shumta shëndetësore. Ai ka magnez, selen dhe zinc, që gjithashtu përforcojnë vetitë e tij imunitare. Ndihmon në parandalimin e osteoporozës dhe përmirëson shëndetin e kockave. Mungesa e kalciumit dhe vitaminës D janë dy faktorët kryesor të osteoporozës. Produktet e qumshtit janë burime të mira të kalciumit. Kosi, megjithatë, ka një kombinim të kalciumit dhe vitaminës D për promovimin e shëndetit të eshtrave si fosfori, kaliumi dhe proteina. Së bashku këto vitamina, minerale dhe lëndë ushqyese rrisin densitetin e kockave dhe parandalojnë osteoporozën. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të flyjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 8 deri 15 gradë Celsius, Kukës 3 deri 9 gradë Celsius, Peshkopi 5 deri 12 gradë Celsius, Tiranë 8 deri 15 gradë Celsius, Durrës 10 deri 14 gradë Celsius, Kavaj 10 deri 15 gradë Celsius, Elbasan 8 deri 15 gradë Celsius, Berat 8 deri 15 gradë Celsius, Korç 2 deri 9 gradë Celsius, Vlorë 10 deri 15 gradë Celsius, Gjirokastër 6 deri 13 gradë Celsius, Sarand 8 deri 12 gradë Celsius. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 13 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 2 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë 4 deri 12 gradë Celsius, Podujev 5 deri 12 gradë Celsius, Skënderaj 0 deri 12 gradë Celsius, Pej 4 deri 12 gradë Celsius, Prishtinë 4 deri 12 gradë Celsius, Gjakov 3 deri 13 gradë Celsius, Malishev 5 deri 13 gradë Celsius, Gjilan 1 deri 12 gradë Celsius, Ferizaj 3 deri 13 gradë Celsius, Kaçanik 3 deri 12 gradë Celsius, Prizren 3 deri 13 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni në rrjetet tona sociale Instagram, Facebook, Twitter dhe TikTok. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.